Jam bërë më shumë se 10 vite kur e ka filluar si zanat e sot e ka shëndruar në një biznes të madh. Kjo hapësi mbetit e njëjta qysh para disa viteve, vetëm se ta shohim çanta nga modele të ndryshme. Ideja pse kam filluar me çanta është që kam pas qef me bo një çanta ashtu pak ma urbane, ma diçka që kam praktike për me bajt për vete. Edhe tregu sërë që ka ofru diçka t'il. Në sobë kemi pas çanta cilat kanonë që si emitimet brendave tjera, edhe aty ka qenë ajo piknisja e krimit çantave, kështu që vazhdimisht bojmë trend çantave cilat nuk janë trend, po i përshtatemi kërkesave të njerëzve me qenë ma praktike, ma urbane dhe ma veçanta. Në fillim normalisht s'kemi priqë ka që shumë, sepse klient kemi pa edhe shrethin tonë, shoqni, familjen, edhe s'kemi di që shka me prit shoqnia produktin tonë, mirë po me kalimin e kohës, produkti aqë shumë është kërku, sa që edhe prej vendeve tjera, qyteteve tjera vinë dhe kërkojnë produktin, kështu që jemi zgjeru o gjë shumë. Gravimin, printimin, qëndisin e çantave, Loreta Okshini realizon në mënyrë precize, sigurisht i bazuar në kualitet. Kryesisht varet prej sezonave. Për shembull, në sezonën gushtator i kemi shkollat, kryesisht nxënësit kërkojnë çanta për kafshë, parashkollor, mandej shkollë, fakultet, mirë po një për produkteve që më shumë të ne shesim është backpack-u, çanta e shpintës, për shkak se klientët e ka një përparësi ku mund me vendosë për formatin e çantës, duke u përshtatur në pajisjen cilën kanë me bartë me vendosë atë, ne jemi fleksibil në realizimin e formatit, prandaj edhe backpack-u është një produkt shumë i shitur. Rutina e shpejtë e jetës ka bërë që shumë njerëz të bënë më praktik. Të tilla janë edhe këto çanta, duke u bashkangjitur dizajnin nga më të ndryshmet. Ne i kemi me faza këto, mirë po i kemi disa figura, disa ikona që vazhdimisht i përpunojmë, ndryshojmë do shtanë dizajn ko pas kohë, po janë qëndrushme në dizajnin e çantave tona. Një për të në është hynesha, që e kemi dhe e transformojmë vazhdimisht në çanta, është një prej figurave shumë të pëlqyera edhe prej masës, e sidomos edhe prej ndërkombëtarëve, vazhdimisht kërkohet. Shumë lloje të ngjyrave janë të përshtatshme për këto çanta, të cilat janë të mirë pritura nga gjenerata të ndryshme. Duke filluar nga fëmijët e deri tek të rriturit. Mirë po, sa merë ku realizimi një çantë të tillë, na tregon vetë Loreta. Jo gjithmonë kuzgjatja e realizimit çantës është e njëjtë, krejtë varet prej masit çantës, dizajnet, aty në detajeve që i përmban çanta. Mundet me gjatë një ditë, mundet me gjatë nëse është në fazën e projektimit komplet dizajnet, atë normalisht që në bënë ma tepër, po ndodhë që për 2 orë, ndodhë që të nditë, ndodhë që dështon ajo.